200 kilometra në lindje të Sofjes, Qendra e Gjelbër e Ballkanit për shpëtimin dhe riprodhimin e faunës është organizata jo qeveritare më e madhe e Bullgarisë për mbrojtjen e natyrës, me 4.000 antarë dhe 4 deg rajonale. Qendra e Gjelbër e Ballkanit u krijua në vitin 1988 nga një grup studentësh dhe shkencëtarësh të Universitetit të Plovdivit në përgjigje të vendimit të regjimit komunist për spërkatjen e tokave bujqësore në gjithë vendin me qindra mijëra tonë pesticide, fushat që shkaktoi ngordhjen e miliona zogjve të egër që shtektonin në Bullgari në stinën e dimrit. Qendra e Gjelbër e Ballkanit bashkëpunon me partnerët dhe donatorët e saj për të mbrojtur natyrën e Bullgarisë dhe të gjithë gjatishullit Ballkanit, duke u angazhuar në aktivitete të tilla si restaurimi i kënetave dhe ekosistemeve të specieve të ralla dhe në rrezik, miratimi ligjeve për mbrojtjen e natyrës dhe zhvillimin. Çdo vit në qendër sillen për të mjekuar rreth 600 kafshë egra, kryesisht zogj, dhe 40% e tyre lëshohen përsëri në natyrë. Oqeanet mbulojnë 2/3 e sipërfaqes së tokës dhe janë streha e një numri shumë të madh specieshë të ujit. Por vetëm 150 vjet më parë shkencëtarët mendonin se thellësitë e deteve ishin krejtësisht pa jetë. Muzeu i Historisë e Natyrës në Londër ka hapur ekspozitën The Deep, në shqip Thellësia, që hedh dritë pikërisht mbi jetën në thellësitë deri në tabanin e detit. Para se të zbuloheshin rrymat e nën ujit, mendohej se jeta e merrte energjinë nga dielli. Por organizmat që jetojnë në thellësitë e oqeaneve, në mjedise pa dritë dhe ajër e teje të kripur, e marrin ushqimin drejt për drejt nga depozitimet e mineraleve të tokës. Madje ato jetojnë me sulfit hidrogjeni, që është teje toksik për gjithë jetën në tokë. Zbulimi se forma të ndryshme e jete mund të ekzistojnë edhe pa oksigjen, rrit së tepërmi shanset për forma jete edhe gjetë në univers. Ekspozita The Deep eksploron një botë të gjallë 11.000 metra në nivelin e detit, një botë që sipas naturalistëve është më pak e eksploruar se sipërfaqja e hënës. Pikërisht ashtu si edhe toka, oqeanët kanë kanjone, vargmale dhe formacione të tjera të ngjashme me ato gjeologjike. Ekspozita The Deep ose Thellësia e Muzeut të Historisë së Natyrës në Londër u inaugurua më 28 maj dhe do të qëndrojë hapur deri më 5 shtator. Çdo vit Flutura Monark shtekton nga Amerika e Veriut në fund të verës për të kaluar dimrin në pyjet e Meksikës dhe kthehet përsëri në veri në muajin mars për të shtruar vezët e më pas vdes. Por tani pesticidet që përdoren në fermat amerikane dhe shpullzimi ilegal po çon në paksimin e ndjeshëm të popullatës së saj. Francisco Gutierrez, një ambientalist i pasionuar, ka ndjekur shtektimin vjetor prej 6500 kilometrash të fluturës në përpjekje për të ndërgjegjësuar publikun për shpëtimin e këtij insekti të bukur. Nga Quebecu përmes kataraktit të Niagarës deri në rajonin jugor të Meksikës, Gutierrez ka fluturuar me avionin e tij shumë të lehtë, që është lyer me bojra që i përngjajnë natyrën e fluturës Monark. Misioni i tij ka qenë shprehje e mesazhit se ne kemi vetëm një planet të përbashkët dhe gjendja e fluturës Monark duhet të na nxjisë të kujdesemi për të.